Në Shkodër të gjithë bashk stop krimit. Ky është mbishkrimi i një pankarte të vendosur në hyrje të Teatrit Migjeni të, të mërkurën nga ana e Bashkisë së Shkodrës. Bashkia e Shkodrës fton të gjithë qytetarët e saj të bashkohen bashk për të thënë stop krimit, në mbrojtje të institucioneve publike, kushtetutës, lirive dhe të drejtave themelore të qytetarëve, thuhet në njoftimin për mediat nga ana e institucioni, duke shëruar se pankarta të tila do të vendosen në të gjitha qendrat që kanë administrim pushteti lokal ku më heret Komisioni Qëndroris Gjedeve i ka përcaktuar si qëndra votimi. Të gjitha godina që kemi në administrim dhe tjenë të kyqura dhe nuk do të vje në dispozicion të 30 qërëshorit një gare fars, kjo në zbatim të dekretit presidentit të Republikës, e kemi njësur nga ta atri Migeni për të ashtirur mëtej, thot krye bashkja Voltana Ademi e kontaktuar nga mediat, e cila më herët edhe në një studio televizive ishte shprehur për këtë gjë. Pa. Në qovë se kryministri Shqipëris ka ndarë mëndjen të zhvidoj me dhun, ashtu si kurse po përdor policinë e shtetit, vlezre tanë, kundër njërzve të thjeshtë, të hap me mjetët e forta dhejër në teatrit Migeni, dhe po përdor teatrit Migeni, janë 4 qëndra duhet okay. ishin, 4 qëndra vëtë, është i mirë se ardhur okay. dhe mund t'i futet aty me kazëm, dhe të shkatroj në qoftë se do gudzoj kriministri Shqipëris të përdor instrumenta qoftë të shtetit apo kriminale për të hapur me dhun dhe për të shkalmuar dyër të teatrit një gjeni, unë do të drejtojmë gjykatës. Kanë gjallur jo pak diskutime kjo pankartë për faktin se teatri mi qeni mbetet një tempull i shenjt i artit dhe kulturës për Shkodrën dhe Shqiprin, duket se lufta vetëm sa po ka njësur mes institucioneve qeveritare dhe atyre opozitare në kërë qëndrën e veriut, sa i përket të djeles së 30 qërëshorit, me shumë gjasa nuk do të mungoj rikthimi për plasjeve edhe me policin, pasi të shtunëm pritë të mbërin materialet gjelore nga anë e këqësës, por vetë bashkia thotë se nuk do t'i hapë dyrë të këzazëve që kanë administrim.